Shikon, pikë spajlit le të sqarojmë për ajo çka është në interesin e publikut shqiptar, që Irani, forma e regjimit të Iranit nuk ka të bëj as pak nga fillimi në fund me një republik teokratike apo islamike. Askundi nuk përputhet dhe nuk gjen as një pikë me atë që mund tjetë e gjitha apo e plot islame dhe muslimane. Atje ka një regjimi në pikpamjen ideologjike, në të ndështrimi i largët, në disa tipare, mënyrat të funksionimit të regjimit është thuaj se paralele e njëjtë me mënyrën dhe ideologjin që ndiqej në para vitet 1990 në raport me kulturën apo me disa zakona apo tradita apo mënyra se si duhet vjeshëshin të rinjt apo të rejat. Nuk është në asnjë moment një lloj diktature. Po thoni. Na, pardoni? Një lloj diktature. Shiko, në aspektin e policisë moralit sigurisht që është e gjitha diktaturë. Pra nuk mund të ketë një polici, pra ajo që quhet atje keshti i Irshad. Pra është një strukturë e posaçme e krijuar sidomos pas vitit 2005, pra e ngritur mbi policia e ashtu quhet policia e kodit e modit apo e moralit apo e kujtën termëve të tillë. Kurse si ky nuk është as pak as e frymës, as e vetë islami, nuk është islami, kurse si. Pra ju thoni që rregullat që ekzistojnë në këtë vend, në këtë shtet, nuk kanë të bëjnë me islamin, me fen. Nëse do të më duhet që të shprehë diçka, ajo është vetëm rëndësishme në raport me vajzat, me gratë, dhe në mënyrën se si trajtohen atje, është jo vetëm rëndësishme, por është e pabesueshme. Na jepni një shembull, ne nuk e njohim Iranin, ose nuk për njerëzit që nuk kanë jetuar kurrë, nuk e njohin se si funksionon ky vend. Pse është rëndësishme? Na jepni një shembull konkret. Sigurisht për këtë janë dhënë disa dokumentar dhe nga vetë BBC-ja vitit e fundit që Irani është i vetmi vend nga vendet muslimane, jo Republikë Islamike, këtë ta heqim nga mendje, nuk ka lidhje as pak. I vetmi vend ku lejohet tregtimi, ajo gjuhë mund të shkojë më saktë, shitja e femrave apo dhënja me e vajzave apo dhe grave të martuara me qira. Me qira. Është pra e bëjnë familjarët këtë, e kanë këtë të drejtë familjarët që ta japin vajzën? Jo, kurse si, ç'është kjo drejt barbare, absolutisht. Jo, në syrin, e regjimit, më tepër të policisë së modës apo të moralit, po qëni zhvillohet një tregti, falje Zotit dhe gjithë telespektatorëve, një tregti e mirë fillt disa orarshe, disa ditore, apo javore, apo mujore, me vajzat, se jo dhe me gratë që janë të martuara. Pra, shkoni ju në Iran dhe ju vinë me dhjetra, me qindra mesaje, se çfarë moshe një vajzë, çfarë moshe preferoni, e ku dy në cilësit e karakteristikat e tjera, pra një martes ligjore kjo, e gjitha në thojza, e ligjëruar dhe nga mollahët, nuk janë hoxhalar ata, nuk ka një mendimtar, një dietar, një hoxhë tjilë, nga mollahët e regjimit, që është plotësisht, jo vetëm e lejushme, por e preferueshme dhe e pëlqyeshme për fatin e keq, jo vetëm të shekullit, por për fatin e keq të shoqërisë sonë.